Me Markon. Po, Mali. Në? Ha? Me Markon. Markon? E ndoj Marko tha jo, se Marko është guma rezerve e Rogertit. Si që përthejet Juela, e shtin ato tjetërin. Prej se kem qëtu Juelën të rangu e di, po le të ngën edhe pak. Kush? Pi lavanderisë të. E është Juela atje? Po, po kam qef që të rangu. Po mirë. Nga, apo nine. Kishe po bëj diçka që ty. E tani dhe thot, po asgjë s'bëra unë, qa flet ti, qa flet? O, Selini, vaj. E sa i mirë është vllai i madh e o zemrë, sot më kalo më flejt. Këtë në qumë këm flejt. Po, tha Kristi. Përshta u qova pak vonë. Edhe unë. Po mendoj që tash më shku me flejt edhe pak, si. Edhe unë. Për me? Vishta ha pak buk, tani po shkoj për shtëpi atë shti pak që kom flej një 2 orë. 2 orë, ndoshta jo, veç ma pak. E tani çonë, t'jau kërsas, fort t'jau kërsas. A ki nevojë edhe për diçka shtëpi? Jo. Për një me? No. Unë kam nevojë për një përqafim. S'ta jap dot. A një puthje nga largësia. Haj shtëpi të puthje. Bye Që ki nevojë bye. diçka veç biri derës fort. Po. Hajt që ka jam. Bye bye. Hajt si e pija të shtëpi. Hajt. Ciao. Më të mirë nëna e ka një të. Më Ardit pa jemi së mëngjesit, ka qenë nice? Që kam bë unë? Po. Që e bëra pak. Pak, po. Me kë kishe ti? Krisën. Kristën. Krisën, Çaushin. Po. E Nice. se ndodhi pastaj? Që ndodhi. Se mbaj mend si gjë po më kujto pak fare. Ndodhi një situatë shumë e pakëndshme. Që vazhdon akoma është proces. Që ti shihosh një njerëz nga puna, po jo? Jo. Nuk isha pjesë e asaj gjës që Rekuzitit, po. ishte rreshtore masive. Ajo ndodhi vetëm me dy programe. Dhe ishte situatë komplet jo, si ishte personale, se s'mund ta quaj dot personale. Po ishte një situatë ku në mënyrë evidente ata kishin bërë shumë gabime. Se nuk du të shprehem më shumë sepse është akoma në proces. Prandaj. Ç'e bëhet tani? Kush e ka atë? A ka sa akoma? Jo. Unë i kam bashkë me Kristin. E sa kohë e bëri të? Një muaj. Një muaj. Po për një muaj s'ka pëlqyer? Po. Për mua ishte formati i duhur, në kohën e duhur, por që ndodhi si të ndodhi. Sepse Si do të ndodhi kish në audicion? Si ke bërë? Si ke marrë? Jo, unë prezantova një projekt tjetër. Do njëri ujë? Jo, le, rrafsh. Unë prezantova një projekt tjetër, por më propozua kjo. Më propozua kjo. Vështirësia më e madhe e saj ishte që duhet të çohesha shumë herë në mëngjes. Time e kam marrë. E duhet të çohesha në orën 4. Më se ka pas dhe Matilda dhe si më thënë. Po. Matilda erdhi prap, më thënë, bashkë me Flori. Ti ishte Matilda me Florin, erdhi ti me Kristën, një, apo si? Jo. Ishte Matilda Flori. Ishte Valbona me një tjetër. Pastaj ishte Krisa me një çun tjetër që ishte aty. Pa di. Pastaj isha Krisa me unë. Do të thonë, ai çuni bëri thjesht një pjesë. Pastaj ngela Krisa dhe unë. Edhe u rikthyem Dhe u rikthyem Matilda me Florin. Flori. Me ata s'kam as me Janë ata s'kam aktualisht asnjë lloj gjë. Jo, s'jam. Po As Matilda ata. ka bërë? Flori ishte për vetën gjyq. Po, e di. Matilda më duhet është e lajme tani. Se di fare ku është. Se di fare. Po jo, nuk është, s'është ke lajme. Kam një shok tjetër aty, Arbrin, Hitaj. Arbrin e përshëndes prapë se prapë. Po, Arbrin, po, më duhet se e njoh. Si personazh. Marrë. Arbri është dhe shok shumë me tim vëlla. Tani, ja vlen aty? Jo, s'ja vlen. E vetmja mirë sa është që i përket shtetit, apo jo? As nuk As është, nuk i. Selin, rregulla mikrofonin. Nuk është fare. Sabi është akoma aty. E them Jam mësuar ndryshe. E ke parasysh Ti e ke. Aty do bëja i format para ca vitesh. Nuk e pa? Ja del. Kam qenë unë ti aty e ke. Televizioni këtij do bëjë ku ke qenë ti? Para ca vitesh me Luanin. Është bë përzgjedhja, Po, jam zgjedh. Kam bë provat zyrtare dhe ke provat zyrtare fitova, imagjino. Si një kështu që të dilje me ashensor. Pa, pas të bësh në audicione. Po s'kisha kohë aty me ardhë për taku, se isha direkt për trans... A ka për qenë për transmetim, a kisha takim se bëna. Më tha shyqyr që nuk u bë, se mu më kishin bë komplet klipin. Po mu s'pëlqente klipi im, po s'kisha ma që t'i thoja, kupton? Kishin nxjerrë ty rapian ose çfarë s'kishin nxjerrë. Mm. Sa ndjeni se I kam bërë në kla, në klasë deri në klasë 5, fillova, se kam qenë në shkollë muzike. Ata çfarë bëjnë? Marrin detajet Po, edhe Kam qenë në shkollë muzike deri në klasë 5, bija pianos. Kam pas organon në shtëpi. Kë? Në piano. Mm? të e pit brikin. S'di, kam. Kur kam qenë i vogël. Na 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 na. Edhe pas asaj Ardit që ke bë, ke bë direkt të, të radio. S'u shkëputa në fare. Sa kohë ke ti që je në fushën e moderimit? 10. 10 vite, ë? Si e ke nis? Mos thuaj që ke nis nga Kiara, si me Kiara. Jo. Jo? Me Kiarën një, me Kiarën kemi qenë të dy në audicione. Unë qenë në gjimnaz, atë e nisa me Tregomirit. Gjimnaz. Ka qenë shumë histori, e, ka qenë shumë e lezetshme mënyra se si unë kam fillu ë, moderimin. Ke maratona, kemi qenë në gjimnaz. Ne kemi qenë në gjimnaz. Ja. Unë me atë. Selin në domën e rrëfimit. Hajde se vazhdojmë pastaj. Mos do të pyes se jam kurioze. Shumë histori e lezetshme. Inshallah bukë. Unë tash e hëngra i spuntino, kështu në rregull, jo. Pres. Pres ma Ja dorë. aperitiv kështu duam. Po ke ke misim, ke pati mu? Që është bërë në Elbasan Po kam qenë vit parë më duket. Ti bie ke qenë klasë Ja, 9. ja. Miss Elbasan. Gocat e misit, ne kemi qenë shoqëruesat e misit. Çfarë thotë ky? Nga misët thot. Ne pra miset, ne kemi qenë.